jemi kthyer në studio, në këtë pjesë të dytë do të kemi një lidhje Skype këtë herë nga Zvicra. Aty na pret një çift shqiptar nga Kosova, që prej vitesh tashmë jetojnë në Zvicër, janë njohur shumë të rinj me njëri-tjetrin. Ja tek i kemi, u shfaqën më njëherë, unë do t'i prezantoj dhe më pas ne do të mësojmë më shumë rreth tyre. Kemi në Skype Armonda dhe Flamur Kryeziu në Olten të Zvicrës. Mirë se erdhët ose mirë se ju gjej. Faleminderit që jeni në këtë lidhje. Një çift shumë simpatik, i cili në fakt na ka bërë përshtypje sepse realizon video kaq të bukura në rrjetet e tyre sociale. Një çift i harreshëm që dëshiron ta jetojë jetën dhe jeton jetën shumë fort pa paragjykime, shumë të lirë dhe mbi të gjitha shumë të dashuruar njëri me tjetrin. Kështu që unë ju përgëzoj për të gjitha këto dhe përpara se të nisim prezantimin dhe intervistën me ju, dua të sjell një kolazh me disa nga videot tuaja që kemi shkëputur, që i bëni në Instagram dhe në TikTok. Ndjekim. Okay. Janë kaq të bukura videot tuaja dhe me shumë humor, edhe tani që i shohim dhe rishohim, janë vërtet bukura dhe në fakt për këtë arsye keni dhe shumë ndjekës. Ju ndjekin shumë në Instagram dhe në TikTok, me ato mediat tuaja sociale keni profilin me të njëjtin emër, keni bashkuar emrat tuaj. Edhe keni krijuar profilin ku edhe ndjekësit kanë mundësi të shohin videot tuaja duke kënduar po edhe duke bërë video fani, video me humor apo jo. Sa vite keni bashkë? Më dërgoni diçka për historinë tuaj të dashurisë. Po. Jeni së rrah? Ladies first. Na jemi që gati 9 vite së bashku. Ne jemi njoftuar në vitin 2012 në Ferizaj. Në fakt, kemi pas shoqënin e njëjtë dhe për atyt jemi shoqënu dhe deshti zote, deshti fati dhe jem tash të 9 vite bashkë. Keni qënë të rinjë fare kur jeni njohur, apo jo? Po, jeni rritur normal bashkë. Jeni rritur bashkë. Dhe më pas, si kur jeni zhvendosur në Zvicër? Unë jam që 5 vite këtu. A, pra, është flamuri që... Flamuri ka ikur i pari në Zvicër? Jo, normal është lindë në mundë këtu. Aha. Unë të... Kështu mas ne i tana unë... Kështu normal me... Kështu regullimin e dokumentave... Që 5 vite normal jam këtu. Mirë jam adaptu. Nuk është keqë, deri të ashtë. Dhe aktualisht jeni të angazhuar aty me në punë, në profesionet e tuaja? Po. Po, normal. Në dhe pse jemi në bojmë video ose foto, se kjo është si hobi në që e bojmë. Kohën e djerë dhe mundohme edhe me dojmë vizitu të vene, se zitre ka shumë të vene të mira. Po, në punën se si të dhe personë, se të dhe kemë ka një punë që e punojmë, po edhe normal që e kena qef me sprovu vetën. Në fakt, une e kom qënë qef grimin, edhe bëj lash lifting, brow lifting, ose edhe reguloj edhe thoj, shka kom ku, në marë mas orar punës. Po, ti realizon edhe plot video të tila, apo jo, tutorials, le themi, për realizimit të make-upit, sepse kam përshtypjen që kemi disa momente, video mbulim, ja, e shohim këtu Armondën duke realizuar një make-up, disa, një nga të shumëtat që ti realizon në fakt në mediat sociale, në Instagram, apo në TikTok, edhe duke që e ke pasion. Për çfarë të ndjekin më shumë, për çfarë ju ndjekin më shumë, si mendoni juve, për humorin, për ato videot pra gazmore që ju realizoni, për faktin që jeni ashtu të lirë edhe keni totalisht pa paragjykime edhe nuk shqetësoni fare se si mund ju komentojnë të tjerët, se ju e dini në mediat sociale, ka haters për të gjithë, janë ai shumë sa ka për të gjithë. Kështu që edhe për juve, edhe ju keni atë grupin tuaj të hatersave. Pra, pse ju ndjekin më tepër, si mendoni? Unë mendoj se, si mas paris, jo simpatia, po na kem qef me... Si të mos femna të shëndosh një shumë e bullizuar dhe unë mendoj që ko qef mi dhe shumë femna kura jo edhe ndosha për që ta njëve në ndjekim shumë që e shofin dy qifte që e kalon shumë mirë edhe jopin pozitivitet, po
nuk jap mirë as komplekse, dhe që ajo është që kem qef me dhe njerëzë që nuk do të me këshyrë sa i gjatë, sa i shkurtë, a je me pesh, a pim pesh, rëtësia është më kone lumëtër edhe me majtë më regullu, më vesh, më ndrejsh, më dalë edhe me prezentu vetën, jo me më shef vetën, se një shumë femna që kanë, janë bi pesh edhe e më shefën vetën, edhe që ajo u kanë ideja se në fakt, me Instagram ka ndohë shumë spontane, nuk asë që e kemi përzgjerë. Asë po, kemi mendu që në bërë kështu asë një qka. Po, kur e pas që për një me kemë shiku shmeri, atëre kom vendosë që me bëti qka, me prudi qka në Kosovë, ose në Shqipëri që me thonë stop, se cilë dhe të me respektu njerën, është që shoshë normal që mbi pesha nuk është diçka e mirë, po mendoj që mbi pesha mund është me ko me largu, me hup ose ku të qoftë, ama menja është diçka që nuk mund është me ndryshu gormë. Dhe praktikisht ky është momenti me cilin ju përballeni më tepër me hatersat, me ata komentuesit që duket sikur s'kanë edhe praktikisht në fakt s'kanë asnjë punë tjetër dhe në vend që të merren me jetën e tyre, merren me jetët e të tjerëve. Si e administroni ju këtë pjesë? Si menaxhoni këtë moment? Çfarë bëni në këto raste? Reagoni, i përgjigjeni apo qëndroni indiferent apo bllokoni personat që ju shkruajnë kështu në mënyrë negative? Çfarë bëni? Në fillimisht i kena bllokuar dhe i kena fshirë se për neve na kanë bllokuar. Po më shumë kem bllok sesa që kem bllokuar. Po, ama është puna që neve nuk kanë ndodhur vetëm rrjetet sociale që jemi me këshyrë me një sy shumë të keq, po edhe... Po, dhe kështu normal në për kështu butika shqitore që i thojmë të ne. Po? Jemi këshyrë me një sy jo normal. Nuk e kuptoj pse, amo se te ke fundit njerëz jemi të gjithë. Dhe asnjë nuk është normal, kjo është e sigurt, se cili në lojnë e vetë, në formën e vetë, në mënyrën e vetë. Atë, pa diskutim... Ske që ka bënë, po është pak problem me i nalë. Dhe çfarë ka ndodhur për shembull në rastin e një butiku që ju po tregonit? Çfarë ka ndodhur konkretisht? Ka ndodhur provokim normal prej unë shumë habitem prej anës kështu që më thon pejgjinisë femnore. Që ka shumë provokime. Është në rregull, duhet mi kuptuar ashtu, nuk e di, ama është vështirë për një femër me lëshu në laf aty për aty kur e sheh personin për ball, okej, në rrjete sociale, pse shkruan keq, pse komenton keq. Ndoshta Armonda mund edhe, vjen edhe prej xhelozis ndoshta. Djemt ndoshta mund të ngacmojnë flamurin sepse i tërheq ti dhe e anasillta. Ndoshta vajzat ngacmojnë flamurin pikërisht sepse duan të bëjnë xheloze ty dhe thonë pse ta ket ajo pse mos e ke mund. Në fakt duhet me i dhonë forcë ma shumë. Po, në fakt unë në fillim e kisha shumë shtime me akceptu, po me mas koha asë nuk u me interese këse me isha asë të madhe, se me i kumësu një sen që nëse është një femë të provokon, si live, si ku të qoftë, a pet mos të reagohet, se mas mjetë është mos me reagohet, se ashto që shtojmë na me punë e plas hasmin, shto që të na... Si kundër përgjigje. Pa. Me punë dhe me indiferenca, po jo. Ata shkrua ju bëj video të tjera. Forcë ma tepër. Cilat janë video... Po, cilat janë video që funksionojnë më shumë, tuajat? Këto që po i bëjmë, kështu dhe më thonë kohë të fundit, sikur dhe dje që i bënëm dy. Si ishte kjo e djeshmja? Që gërhat një person, për shembull edhe së mundët me, që më thonë, me dëru burri ose gruaja. E gërhitur ashtë. Edhe normal këtu ecin pak ma shumë, ma mirë. Në më kështu më përgjësi mirë, nuk është keqë. Normal që na e bojmë edhe vidat jo për vetëm për publiku, për edhe për neve. Dhe dhe neve na keshme shumë kër i shumë. Keshme me vete, normal të ta. Edhe si të mos, kur ta bojnë një video, gjithmonë ja qoj
vjerës edhe mamit tam, i përshëndes shumë, edhe gjithë dhojnë, ja, sa mirë pas një bo, pse jo shtene, se parë se më shtina, ju që se kem qafë po ziqë me ta spjegu, po kem qafë një anë për vete para se më qitë publike. Po, unë duhet të silë tani një video që nuk është video TikTok-u as Instagrami, por është një video shumë e bukur e juaja, pikërisht e ditës suaj të dasmës. Është një plan mbulim të cilin ndoshta edhe mund ta komentojmë së bashku, le ta shohim edhe me teleshikuesit, e ndjekim. Është një dasmë shumë tradicionale kjo që ju keni organizuar. Ku e kjo është dasmë e bërë në Kosovë, e keni bërë në Kosovë? Po. Në fakt unë e kam organizuar krejt vetë. Që më thonë, vetë jam konë organizatora dhe vetë muse. Po dhe ti, a më përë me thonë që shumë ideja të pata po në Instagram dhe jam inspiru pja tërve dhe jam mundu me dhonë më të mirën. Normal që nuk mund shumë me bo ketë perfekt, po o konë dita jo në shumë rëndësishme. Po në më do të knashëm. Edhe më do shumë të knashëm. Pa diskutim. Dhe keni në plan, dëshironi që të ashtoni familjen tuaj? Apo jeni ende herët edhe këtë gjë do të alini për pak më vonë? Normal që po, po e kemi lënë zotit ndorë. E Idiaj, sigurisht. Me sa di unë në fakt edhe do doja në do të pyesja pak Armonda pak më gjatë. Ti je aktualisht në një fazë trajtimi për për çështjet e mbipeshës? Po, më korrigjo nëse shprehem gabim, do doja që të më sqaroje, po. Po, është puna që unë nevojë ka mbetë ose ndronë që gati më me thonë që 7 vite, po kom ndru shumë kinokologët që nuk e kanë ditë mas pare se qka kom, vetëm që ka të fundit që ma në fundet gjeta, nuk e shkoj shumë gjatë 6 vite gjysë, edhe u gjetë se qka kom, se fakt se dishin të shi ja të shë mëra peshë, po e dishe që do në mëra peshë, a më të shë oshë edhe ti dhe qka që nuk kanë drejko, po tana vendosa me shku të shkenda të bova dhe jam ti krysancat të shkenda të bova në këto në Zvicër në Oftringen dhe jam shumë të e për e knafshum, po në malë që nuk mundet me pa efektet se shumë herët për me full, po përse që kemë pas një sukses të madhe. Okej, pra është një loj sindrome nga e cila ti vuan dhe që tashmo ke filluar të marrësh trajtimet për të pasur edhe një tjetër peshë apo jo, për të qenë më e lehtë, për të pasur mundësi të lëvizësh më mirë dhe për të bërë video akoma më të bukur, a unë jam e sigurt apo jo. Po, normal që mas pari e kom vendosë për veten, për me ra peshë e tana për njerës ato që si tonë që marrin, po unë e thonë edhe shumë njerëzve nëse kanë vendosë rrugtimin me rëmë për peshës, me vendosë një për vete, e tana për tjerë. Cili është sekreti i marrëdhënies tuaj kaq të bukur që jeni kaq të dashuruar? Se keni kaq shumë vite bashkë edhe duket sikur sapo jeni njohur. Spede unë, kështu për vete, për folje, unë mendoj që nëse një person e donë me zemër, ajo është do këtë gjithë shka që është mirë. Edhe pëse të ndokusht tjetër mundët me një sy tjetër me e pa, krejt është lidhje zemra. Unë me ndoj ashtu. Edhe besoj që zemra nuk rrënë, nuk gënjen. Dhe qëfar dashuron ti më shumë të Karmonda? Të Karmonda në fillimet e lidhjes, unë ka pëlqy shumë respekt i s'pari ndaj meje, edhe unë jëmë një tip që jëmë shumë i ndishëm të kënona ime. Aty e kom po që nëse një person të respekton ty, të respekton familjen, me atë person mundësh me pas i e gjatë, i e të lumëtër, nuk di fjallë tjera se qysh me përshkëmu. Dhe Armonda të këtë flamurit, cila ishte e gjaj që të bëri të bjesh në dashurime të në fillim? Normal që, si thamë, flamur respekti, po une respektoj një
mashkull që respekton nanën, se mendoj që nëse respekton nanën, respekton edhe gruajn. Kështu që për mua është shumë rëndësi që ne mashkull me respektu nanën, edhe nëse jep dashni nanës, ashtu jep edhe grujës. Kështu që për që ta mas shumë të jam ka lidhë, se unë kam qef që me pas një harmoni, se të është edhe pse nuk jetoj me vjeri, po unë e menoj nëse shkoj për shumë mënona me edhe maksimumet që me që ku me ta, dhe në dikush nuk e kuptan të qysh i donë të vjerit ka qëmë, po i du ka qëmë se më gjithë më nuk kanë konsidu si qik, e jo si re, edhe ma se jam konë edhe shumë më re, në fakt në ku jemi lidhë, një ku pas 14 vjetë, edhe flamori 17, dhe më thamë, kemi qurë një jetë shumë gatë, dhe normal nëse e qonë një jetë gatë që 9 vita, ma që nëse e qonë jetën bashkë, edhe rritësh bashkë, edhe mësosh, edhe ka njerë ndodhë që i thamë flamurë të me menu ku t'im shelë sy, që s'je, janë isë menar me kuatë që qatë që... E më punë e kur përshkaj? Po për jam e do nërë punë, që jetë që shkaj. Çfarë do t'i thonë një tejtër sa vetua e këtu publikisht në program? Kam t'i thonë, pra. Ata le t'vazhdojnë se është mirë me vazhdu. A di që shtojnë të na thojnë kush t'a bënë dertin ose gajlin, di që punë t'mirë e ki. Atë moment që nuk t'a bënë dertin kërkush, është pak problem, është mirë me folë me pasyre të na. Kështu që le të vazhdojmë, neve nuk na pengojmë, përbes nuk na pengojmë, se unë jam besoj i pjekon tamam edhe i kom ndihmu këtë pjesë edhe Armandës. Duhet njeriu me menaxhu kur hin me një pjesë diçka tjetër, sidomos sociale që është. E që don më kun i njofshëm ose ku be diun çishme shpjegu, duhesh edhe psikikisht më kun i përgatitur. Se mund është me pasë probleme, mund është me dorë një koment që ty nuk është të pëlqy heq ose të rëndon me fjallë, a mo është shumë ma mirë mos me umirë me ta, se sa me umirë me ta. Është e vërtet kjo që duhet t'jesh i përgatitur, rë, psikologikisht që do t'ket edhe nga ta që do t'flasin, kështu që duhet t'jesh i përgatitur më herët. Dhe nga Armanda dua një mesazh për të gjitha ato vajza që ndoshta tek ty shohin historinë e jetës së tyre. Ndoshta janë duke pasur edhe ato një problem të obezitetit momentalisht, ndoshta janë duke luftuar me obezitetin. Por ama, sigurisht, dita e tashme është kjo tani dhe ato duhet të jetojnë të tashme. Pavarësisht se në planet e tyre dhe në përpjekjet e tyre është gjithmonë lufta me këtë patologji, pa diskutim. Çfarë do t'i thoja atyre për të jetuar sa më mirë kohën e tyre dhe jetën e tyre? Unë më thonë që nëse e shenë që një moment e shenë vetën që je shumë keqë ose e kemë mendimet negative, do vetën me mëndu pozitiv, se gjithmonë do të me mëndu me thonë, do të më konferën drusë që mas pare, ku të nëmë jetu në këtë botë. Kemi njerësi që i duena mas shumë të, edhe ato me nëjë që edhe lidhë pozitivitete. Unë me më thonë për vetë jam shumë i lidhë me familjen, si të flamurë, si më temë, dhe kjo më jepë shumë kurajo. Nëse, ose përshamë të onë e ka ndonë se nuk i kom pasë mendimin pozitiv, atëherë të thmonë nuk kom pasë mendimin prej flamurit, dhe më me thonë njerëzve që jep një sama shumë dashni, se nëse jep një shumë dashni, atëherë dhe këtë edhe dashnia. Në më edhe pozitivitetin. Dhe unë ju uroj edhe juve, akoma më shumë dashuri edhe pse duke se s'keni vë, keni mjaftu shumë, i keni zemrat plot me dashuri për njëri tjetrin, ju uroj shumë suksese në jetë edhe të gjitha andrat tuaja të realizuara. Të gjitha ata që duan t'ju ndjekin në Instagram, në TikTok, ju kërkojnë me Flamur Armanda. Ky është profili juaj, të gjitha ata që duan të komunikojnë me ju, të shijojnë humorin që bëni ju dhe me mënyrën se si e jetoni jetën. Ju uroj më të mirat, ju uroj shëndet, faleminderit për këtë lidhje. Faleminderit. Ftesën, edhe pse ka qenë komunikimi për në Skype-it. Po si të që faleminderit shumë për ftesën. Edhe për mua ishte kënaqësi që ju pata në këtë lidhje. Po është nder, me nderu në dikush. Besoj që edhe ne ju kemi nderu juve. Ishte kënaqësi që ju pata. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj më të mirat. Përshëndesje.
Ndajemi këtu. Ndajemi këtu me çiftin ton në Zvicër, ndërkohë që do të kemi publicitet, do të takojmë pas pak, do të kemi të ftuar një këngëtar, nuk po e zbuloj tani, sapo ka realizuar videoklipin e tij më të fundit, muzikë popullore shumë e bukur. E zbulojmë pas pak.